Kërkesa për heqjen e mandatit të kryebashkiakut të Kuçovës, zotin Kreshnik Hajdari, u shqyrtua këtë të njëjtën në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Gjatë mbledhjes, përfaqësuesi ligjor i Hajdarit, avokati Erion Ismailaj, deklaroi se kryebashkiaku nuk ndodhet në kushtet e ndalimit të ushtrimit të mandatit. Gjykata e posaçme e shkollës parë me vendimin numër 6 datë 25/2/2024 ka vendosur ndaj Kreshnik Hajdari një dënim alternativ me qep pezetor punë në interes publik. Ky dënim alternativ është ekzekutuar plotësisht. Në këtë pikë ka rëndësi thelbësore të theksohet se në pas përfundimit të punës në interes publik, pra pas përfundimit të dënimit, dënimi konsiderohet i paqëantë. Ndërsa përfaqësuesi i Lefter Maliqit kërkoi përjashtimin e kryekomisionerit Ilirian Celibashi nga shqyrtimi i çështjes, me argumentin se ai kishte mbajtur më herët një qendrim për këtë rast. Por tek kësaj, meqense për ju kjo çështje përbën shqetësim dhe ju e konsideroni të përligjur me të drejtën, por dhe detyrimin që më jep kodi procedurës administrative, si përfaqësues i organit administrativ në fjalë, e konsideroj veten në konflikt interesi, kështu që po heq dorë nga shqyrtimi i kësaj çështje. Për Lefter Maliqin, ky veprim i Celibashit është thjesht një mënyrë për të zgjatur dhe më tej kalvarin e procedurave administrative. Dohet të thosha që është rasti pa precedent, 3 vjet nuk ka ndodhur ndonjëherë në KGZ ky kalvar i ligjit të ekranizimit. Qëllimi im është betejë morale, betejën ligjore do ta vazhdojmë ende sepse janë disa to kallëzime së pak. Ndërkohë, prokuroria e posaçme ka dërguar zyrtarisht një shkresë KQZ-s ku informon se kryebashkiaku i Kuçovës rezulton i dënuar me vendim të formës së prerë në Greqi. Çështja pritet të sjellë zhvillime të tjera në ditët në vijim.